preferojmë të shkojmë vetë, dhe më thonë kjo është dëshira e se cilit antar të LDK-s, që ne të shkojmë vetë, të garojmë vetë, kemi mjaft njerëz, kemi kualitete, para elektoratit do të kemi një listë me përplot personalitete dhe kemi çka ju ofrojmë njerëzve, kemi një program tashmë, kemi gati, sepse ju e dini që 2 vite kemi kërkuar zgjedhje, programin qeverisës se kemi pothuajse të finalizuar, orientimet kryesore kemi biseduar dje edhe në këshillin e përgjithshëm, kështu që preferenca jonë është që ne të shkojmë vetë, por prapë se prapë do të mbetet të shifet deri në fund se cilat janë sjelljet, televizjet e partive të tjera politike. Unë e konsideroj që qytetarët e Republikës së Kosovës kanë sytë dhe shpresën të lidhja demokratike e Kosovës, andaj ne asnjëherë nuk duhet të zhgënjejmë, dhe më thanë qofë se shofim rrezikun e bashkimit të madhë të një numrit të partive, se natyrisht kur bëhen 20 parti bashkë, atëherë është vështirë për medalje para, ne duhet dim se si të sillemi në situatat të tila, dhe kjo në fakt kjo është edhe opinioni edhe i kryetarit të partisë, po edhe organeve të tjera vendimarëse në kuadrë të LDK-së.